ndërkohë nga ana tjetër situata vjen të jetë e qetë, nuk ka problematika, ndërkohë këto janë edhe pamje të drejtë për drejta që jemi duke përcjell nga rruga Mustafa Matohiti, ku vjetra mbështetës të ish kryeministrit Berisha kanë vendosur që ditën e sotme ta përshëndesin. Ndërkohë nga ana tjetër ish kryeministri Berisha, siç edhe mund ta shikoni përmes pamjeve të drejtë për drejta, vjen të përshëndes edhe mbështetësit e tij. Përshëndetje, cila është arsyeja për cilën ditë sot me keni ardhur pikërisht këtu? Tu kena ardhur për të mbështetur Sali Berishën. Gjithë duhet ndjenë me luftu krye kriminalin Edi Rama. Si e komentonin vendimin që mori gjykata e posaçme? Vendim komunist. Gjithmonë komunistët ato vendime kanë marrë. Qëllët pikërisht ditën e sotme për të mbështetur ish kryeministrin, pasi ditën që u ndërmarr vendimi nuk ka pasur asnjë mbështetës në këtë rrugicë. Po se këtu s'ka pas, nuk dihet se ç'do të thimshin, pra ne i lejmë komunistën sekondën e fundit. Si do veproni më tej? Ja, të hap mas hapi. Konkretisht? Sa t'i hudhim poshtë. Konkretisht? Sa t'i hudhim. Vetë se luft, kush dojt, dvit, i luftoj këto ajdut. Doja të merja edhe komunikimet të tjera nga mbështetësit të cilët ditën e sotme kanë vendosur pikërisht që në rrugën Mustafa Matohiti të përshëndesin